Me topin e pingpongut. Po, po problem. Këtu. Që to nëse mund është... Për, po. për, për, këtu po mëre, a, për, për, Shumë mirë, jo. Atëherë. Po, po regjia nëse mund, po. Kuku. Bravo, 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 bravo. Atëherë, këtu, këtu kam... Që këtë përna e ftofë, ka? Mos kënë që ato vokë, mëre? Jo, vallaj, me sot. Me pasi. Unë dua që Hozat na na e shpjegoj këtu. Çfarë është kjo? Është thjesht një iluzion, një numër shpejtësie apo mos ka gjinde brenda, nuk e di. Nuk e di. Uç? Atëre, ju lutem, shikoni, të bëjmë edhe pak humor apo jo? Po, po. Nuk nuk ka gjë fare lart, unë do kap vetëm dy cepat e tavolinës dhe sigurisht që tavolina do ngrihet në ajër. Atëre. Mos më na gore po. Që kështë? I më shaj uqë. Dhe, a mund të uqë me po? Një minut, unë do e kaloj në këtë pozicion, pra, komplet. S'ko kurgjo, po, vëlloj. Një, dy, tre, ngrihu lart. Po, iku lart. Po, iku, një jap shaj Atëherë, unë po, po e lë në këtë pozicion. Këtu, ju faleminderit shumë, dhe do kalojmë në në një kuti tjetër këtu që është gati. Atëherë, këtu kam një kuti. A kam drejtë me çu aty? Ju lutem. Mund të vini për ndihmë. Atëherë, unë do e kthej në pozicionin tuaj këtu. Po. Dhe dua që të kapni dy cepat, lutem. Mhm. Edhe dy cepat në krahun tjetër. Pas do e ngremë tavolinën në ajër. Faleminderit, mos bëni asnjë lëvizje. Atëherë. Një. Okej. Mos bëni asnjë. Jemi gati? Avash, avash, do e do e ngremë pas. Ja, nisëm me librin. Avash, avash, shumë mirë. A shkojmë t'i po. shërbejmë hoxhës? Po. Hoxha je për kohë. Ngri pak duart lart dhe mos bëj asnjë lëvizje. Jo, jo. Po. Stop. Mbajeni ju tavolinën. Vetëm mos mos po. bëj mos bëj asnjë lëvizje. Mbaj, mbaj. Atëherë. Këtu kam një karamele për juve, për edhe këtu. Ju faleminderit, lereni tavolinën, lereni. Hoxha, ne? Lereni, lereni. Merri karamelen, ju faleminderit shumë. Një, dy, tre. Atëherë, unë po e heq këtë, këtu, dhe sigurisht që tavolina s'ka gjë. Ju faleminderit shumë. Bravo, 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 bravo. Fantastik në burra. Është prestigjitatura, që të thujt, është fantastik burr. Është një 1400 shfaqje nuk i ke bërë asisht burr. Ë vajti 39. Ke qenë jashtëzakonshëm, unë kum pas magjistar dhe iluzionist më herët, në Kosovë, po me të vërtetë fantastik. Ju faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë më për atë botë, bravo, faleminderit shumë. Atëherë, për ju kam kam sjellë edhe këtë copën e rozë këtu. Po dal këtu para. Po, pa problem. Okej. Këtu. Më shiko, një. Dy, tre. Po. Ju faleminderit. Po, mos e rrë njerët nga që... Të kësha lutë mëse, mos ja prek mongë të hoxhës se po, po, që të rrë. Është kënaqësi, është kënaqësi, është kënaqësi që është afër meje, faleminderit. Ja, në, Edmond, na ke lënë pa, pa tekst, burrë. Ishte kënaqësi. Unë edhe ashtu nuk kam moderator, s'ko tekst zakonisht. Po. Me të vërtetë na ke lënë pa tekst. E që ishe burrë, ka kështu, kjo është shkolla, çka? Kemi akademinë... Me siguri që ke studiu ti për këtë punë. Kemi akademinë e prestigjitaturës në Athinë, që unë kam mbaruar këtu 25 vite më para. Plus që... Po ti kur thove Nadiri, më kanë ndihmu mu, u kry muhabeti, burrë. Sigo, është... E po është që ti je high class. Siç e thashë edhe pak më parë, Shqipëria sot nuk ka prestigjitator apo iluzionist që të jetë në nivelin skenik. Absolutisht jo. Nuk ka, nuk ka. Unë jam, po që unë jam shumë i lumtur. Ti je dhe jetofsh gjatë. Faleminderit shumë. Jam shumë i lumtur që unë kam shumë dëshirë që numrat e mia t'i shfaq në, në teatrot e qyteteve në Shqipëri. Oh, po, Siç e bëjnë në Vlorë, para 3 ditësh isha në teatrin e Vlorës.